Komandan, Ha? Kush është që ki djalë unë që të? Ha? Këngëtari i preferuar! Ja, s'ke se pak. Ah! Ah, zemër, ah. Kush ke? Ja rave shpak se ki punë me mue. Fal se. Më do kësi do të më folë mue, tha, ta ho zemrën. Ti tha, motrës tem ta ho zemrën, ja rave. A, s'di a din që jam gjeloz. Që tha nesh tash? Këngëtari i preferuar, Gili, o kjas, me ndjen? Ah, Gili. Po, Gili, o, qyre? Kjo është edhe Gili, a? Po, që kjo është? Pse? Ha? Ha, ha. Do këtë si më të Mustafa me kam. Kush? Wallahi s'di gjot. Ja, ve, Ha, komandan. qa po? Kjo është Labinot Tahiri Dani. Ah. Ti të gjë këngëtar. Kjo është Ramazan Krasniqi Xeni. Cili den? Qaj se këtën të knu. Komandant, Urno, më duhet të raportoj. Raporto, dhe më mes pak shikon. Gati, tu! O ti tash, ej, kështu. Zotni komandant, Urno! Ne kemi fillu me ndërtu kazermen me tullat silkaporit, Po? Sepse verës është fllad, dimnit është nxehtë, s'nihet çka bën ushtarët aty mbrana hiç, kur far zhurme të kënaq, edhe do ta ndërtojnë atë bojnë atë madhe sa Universiteti Fama. Ku mund studioni ekonomik, Juridik, shkenca politike, kimiaristik dhe shumë e shumë të tjera. Çka doni? Edhe me keqardhje, komandant, mje keq, po do të njoftoj se sot në Ndëgon në kanol një shliper me armë plot spis grumull u konë. Ku, ku? Mi kanol armë dëgon, a? Po. Ti ku aty? Po. Mas merë najtë, ti kë ka që kena armë aty, a? Mas më thonë kena këngëtar këtë për shembull. Jem të eksportu këngëtar, të prunë Kosovë këngëtar të huj. Me rajt, urdhër, që nga sot e tutje. Të gjitha armët e ushtrisë rrëfar. Po. Do të pagëzohen me emrat e këngëtarëve. Qysh? Me emrat e këngëtarëve, qysh? Me emrat e këngëtarëve. Po. Ue! He! Për shembull tash Llovaçkës më janë gjithë emrin Labinot Tahiri. Po. Amo, Llovaçkës me një grykë. E me dy gryka? Me Leona Qerreti. Leona Qerreti. Po. Shumë mirë. E aty në bombëm nukleare që kem dhe municion nuklear në... Këto janë të rrezikshme këto bomba. Emrin? E do që i kem të forta, din? Po, të forta. A di që s'përdojnë shumë? Janë njësë me emrin Gjilieta, për shembull. Gjilieta! Po. E po këto është interesant, këto nuk gëzojnë mu eksportu me mjetet rona, apo din? As me hypë mi kur gjo, do të me qu ka dal dal në front, apo din? Po. A pe di që është? Aha, do të thotë komandant që bombe nukleare dhe Gjilieta, Po. do të me qu ka dal dal në front të e shty, të e shty. Jo, të e shty, e s'po e, të e ngre duhet. Po. Se kërset, kërset, tip me në qofë. Po, fakt, qashtu është. E, për shembull, na tash ku të shesim llavaç, ka Po, po, armë, po. duhet me livdu normal Normal, llavaçkën. mollë, që se livdon. Për shembull, unë e tham, kjo është llavaçk, Labinot Tahirit dhe temi, Po. kërset hëll, Po. kërset, shumë mirë. E merr llavaçkën, për shembull, Labinot Tahiri, jashtin se e vrak, Ku na? Labinot Tahiri dhe llavaçkës. A, llavaçkë, Po, të pa, edhe kërset, një kjau! Kërset hëll, i thu, kjo është Labinot Tahiri, live. Qashtu, He. shumë mirë. Gatitu! A je gasëm për gradim? Po, Nga cila lami po fillojmë? kryesisht nga muzika. Kryesisht nga muzika. Cili këngëtar apo këngëtare e meriton të merr pjesë në festivale? Labinot Tahiri. Nuk po them në publik, po me knu. A, me knu. Po. Aha. E, një pyetje komandant tash. Urna. Cili këngëtar Po. apo këngëtare nga estrada jonë fryhet shumë? Qa e qoftë sa zonë? Aha. Aha. Mirë e ki. Pyetja e radhës. Pa. Kur të kënon dashtëm Labinot Tahiri çka bëhet? Kur të kënën ndarsëm Labinot Tahiri, nuk di vëllai komandant për me çka bëhet? Çka ka mu bo? Martohet njëri aty për 4000 euro. 4000 euro. Po, bro. A, Po, po, ti. Po, trum, trum, bre. Po të ruj ka, po të prej kanë qafë, po të knaq ka vëlla. Tjetra. 4000 euro. Po, Hë, mirë. mirë një pyetje. Urno. Çka bëhet kur të kënën Labinot Tahiri në syneti? Kur Labinot Tahiri kënon syneti, Po, pin ujë ma shumë. pin ujë, pse? Se zakonisht bon këtë sa në verës bon. Po, verë, Pa si kurgjo. shtu, normal. Komandant! Se, pse hanë me shumë e pinuj njeri. Aha, aha, për një me. Qita këngëtarët e estradës tonë, shkojqën të i marrë pare në personetin. Ha, marrin, marrin, po. Shkojqën, para me sa pare goditin nga sonetin, Po. plus sa bakshishi, që bakshishi janë e këne. Po. Tani dhe hajnë mish knaqen. Knaqen, sa dush mish. Dorë së mërë sonetis, Po. mish sa dush, ani pjetë e preka, din që të pre mish. Te pran, te pran, zakonisht te Gjyna pran. me gjuja Po. dhe këngëtarëve. Po, normal. A ja pëqojnë, Te pran. ta, këta këngëtarë për mershin për veti dhe me hangër, dhe pjaqeshin që vetë vetë. Ku është qeve? Këtë më hojnë me për s'paqe mos baj gole fort. Vetë hojnë grejt. Të ki pasur po Big Mama. Vish të hongë sana gjithu. Ha, çka gjon han? Ma kujtove Big Mamën, më se e përmenëm komandant. Një gjon s'ja fali vetit kur, ha? Fal, fal, be ushtar se më tanu, fal më shpejt. Që si më bo këngëtar një tem. Eh, këto ki gabim Po më hëngër dreqi shkona u bona ushtarak. Ah, qa Edhe ashtu. shumë me qitë sen, komandant e kum plas nanën. Ja kum hangër zemrën nanës tem, ja kum Jo, hangër. kam hongër dhone, vallai, po çka kemi bën? Po kesh kë, ha? E, e, se po kemi me ti me non tina? Po të keshe Po ty, të ha? marrë? Allah hili po Po të të mos keshe. pa nona ka njeri? A din mëre labinat Tahiri, Tahiri. E pse dy Tahiri, Tahiri? Që ashtu e kështë shkru në tek. A, gabim e kom fal. Po? A e din ti? A e din për çfarë nane kam Ma ti unë? mos ka të më thonë një A e din ti që... Fal veç pak, jo, fal veç pak. A ti mos ka të më thonë ti mja mon një nonën për goje? Hey! Pa, Më fal. Ti, ti, ti Hiç, hiç livdove. më s'fal, hiç. Su le, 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 ja, fal zi, fal. Hajt, hajt. Po ti livdove tha se ki nonën mirë, kë ke tu lut për me ta rujt Zoti, për çato. Po. Ej, zot, ruja nonën, edhe lopet pas e hinëm këtë dy neo dy punë. Ja, rabbi, ja, zot. Pas e hinëm. Ha? Do të thotë që bashkanditje lutjes Po ti, ja, ha? veç Fal. pak më fal, mos fal për nonën se kam babën këtë sot dhe prezent. Po vlodhe mëre. Këshi, si, ja, hani, hani. A, do me thonë ky... Shie! Shie! Ky të mek e ka pru këto këtu. Qërë sa mirë. Bravo, bravo, bravo. Ai, ma lanë gjy. A di ti që unë mburna me nonën tem çfarë none kam? Je ky po mburna hun. A di, po de? A di më labina Tahira, ki bab ti? Po, po. A di më që mund është mund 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 mburna i kush me bab tanin? A me ti se tua ta. Pa me E! doja, kuqeria. E, më labina Tahira. Çuri he. He, soj ti ja, e soj ti ha? Ja, ja, po çfarë? Ti mund Po, të ha, u bo, u bo. Po të ne. U bo. Mron men. Ha? Tëndelina. Çka bo? Femna jam. Po të fal çka bo? E ka i dalë mëre këto? Mos baj gore. Ku më rru krejt ta thirin telefon. Hajde, ja, s'ka paj, hajde, të vlovja. Alo, Tëndelin, ku je? Qa po ban? Që, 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 që të nejt me Labine Tahirin? Po, ma, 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 Ej, ma, ma, ej. ma, ma, Ej, E, ka unë atë mere falë me tonë më kanë, ka të mu qëre, më kanë gasë. Alo. Po lopi këtu. O gruaja jote. Po, po, Urna vlla. Po, po, lopi jam unë, po, po, me knu që së Po, po, me haj garë, po komandante, po, çfarë lopi mos baj garë. Po, nuk di me knu unë. Me kësy vi që janë darsëm t'ju. Hajde u këse jafshan darsëm, bro. Po, nuk di me knu, pasha familjen s'di me knu. Se lopi të knej kongë live. Laba, për të me knu kongë live se i dojë, adi? S'ka problem, s'ka problem. qa në telefon? Tash kur e kuptova cila je Hajde, Ibrahim, hajde! Mendoj si dje Thuj! Prej këti momentit kam harru Shko me këtë duash, unë s'të du Tash kur e kuptova cila je Mos kujto se do mendoj si dje Prej këti momentit kam harru Shko me këtë duash, unë s'të du Po ja thot, Zara, ja? Ai, a njeve? A, peshe që kre mirë, ne? Ha, Faleminderit shumë. Ja, mos, po, mos baj, Faleminderit mos, shumë. Më kene ru, më ke knaq. Vallahi, s'të harroj kur, a? Kur s'të harroj. ashtu është. Ta, Ta A ktheshim pes për me, zimë, kur la. dush ti, vlla ta kthesh shumë për gëzimi se qyre, sot e ditë, sot e ditë e ta kem bësh një gëzim. Kur dush që ku na ki, ta Po. kthejmë kur Po, dush. po, çashtu. Fale, e, peshe, komandant! A, A peshe çka është zoni? Ej, mos e thoj, mo, mo. Kon! Mos e thoj. Kën, A kënej bre? kën bre ti me A knua? kënë, më i Ai ka thënë çka han ti pasi me knu? Unë, A të hodhon diçka. ë, unë e pi ujë thjesht Po. edhe ho kastraveca qirun. Lloj skim që rumish. Shkrumi dosh masa, shkrumi dosh masa, shkrumi. Hajde. Moj! Gatine! Desa ba mo qështu, a? Pa të zgjidhet këthinza, komandant. Këthinza pa të zgjidhet. Muzika! Hajde! Jo, se në mirë, bomshi!